Shikoj nderuar, mirë se erdhët në përballjen e telegrafi.com. Unë jam Muhamet Hajrullahu. Sot kemi një mësafer special, kemi një mësafer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, realisht në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype, zotrin Uk Lushi, veprimtar dhe aktivist shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me cilin do të flasim për zhvillimet e fundit politike në vend, për marrveshjen për targat ilegale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për marrveshjen finale që pritet të ndodhë në të ardhmen, por edhe për rolin proaktiv të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për të diskutuar pra për këto tema, jemi së bashku me Zotin Lushi. Mirë se erdhe, Zotin Lushi. Ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Më vjen shumë mirë që jemi së bashku, e di që është herët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo ka fillu mu bo pak mbrëmje, si do që tjetë, po e nisi me këto që ka ndodhi në fund, saj përket marveshës për targat, pas disa thirive, pas disa, le themi, tensioneve të paralemruara, vonesave në ndryshme, si e keni po zhvillimin e fundit? Veprimi i fundit i zëvendës kryeministrit të Kosovës në Bruxelles me përfaqësuesin e Serbisë Petković nuk është në fakt marrëveshje, është një dakordim i cili e qënë procesin me tutje, e hapë rrugën shtegun për procesin që të vazhdoj. Çështja esenciale është marrëveshja tash që po quhet bazë, për normalizimin e marrëdhënieve mes dy entiteteve Kosovës dhe Serbisë, dhe le të shpresojmë që të ngritet në nivelin ku ato të dyja të shohin njëra tjetrën s'paku në aspektin informal si dy shtete që veprojnë dhe po ashtu vazhdojnë negocimin si dy shtete. Nëse kjo ndodh, atëherë është një përparim i vogël, mirë po çështja e Kosovës, nëse nuk mbyllet në brenda një afati të caktuar, dhe nëse kjo marrëveshja bazë nuk e përfshin afatizimin e arritjes se asaj mbyllje, atëherë unë kam frikë se zgjidhja e Kosovës do të vazhdoj të qëndroj në ajrë dhe do të kemi vështërsien edhe në të ardhmen. Kjo status quo, për cilën po fletë, edhe natyrisht që nuk besoj që i konvenon Shqiptarëve, nuk i konvenon Kosovës me mbet, ashtu si është që ka disa vite pas pallës pavarësisë, ka disa vite pas luftës, shlimtarët Kosovës në vitin 98-99, por i keni pa edhe reagimet në Kosovë që ndodhen edhe sot në kuvendin e Kosovës pak a shumë, sa i përket kësaj, ju e thatë nuk është marrëveshje, ma shumë dakordim që e tha edhe kryeministri sot në kuvend. Por ka pas shumë kritika ndaj qeverisë Kurti, nga opozita, nga opinionistë të ndryshëm në Kosovë, që nuk e dëgjoj fillimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë i kum pa edhe qëndrimet e juaja që jo gjithmonë duhet me qenë na servel në atë kuptimin e asaj që kur është interesi i Kosovës dhe i shqiptarëve në Ballkan, ne duhet ta themi troq. Pra, a besoni që kjo trysni tashe tutje do të shtohet shumë a shumë edhe në Kosovë, por edhe në Serbi te kjo marrveshja finale? Problemi i Zotit Kurti dhe i qeverisë së Kurtit është se ka një shprehje popullore shqiptare që thot aty ku ju premtojnë shumë dredhza, merreni kroqin e vogël. Nuk është çështje që edhe tjerët nuk kanë dëshira në Kosovë, shtetet e vogla fatkesisht në politikën ndërkombëtare nuk e kanë lehtë të operojnë. Duhet gjendet një mes që shkon në ekstremin e kërkesave maksimaliste, por edhe të kërkesave minimaliste, respektivisht servile në disa raste, për arsye se partneret e fort nga njëherë edhe nuk t'i kuptojnë nevojat, nuk t'i kuptojnë aspiratat, dhe për këtë arsye duhet të bëhet një shtyrje. Problemi që e kam unë jo vetëm me qasjen e Zotit Kurti tash, po edhe me qasjet për para, se ne jemi futur në borbulën e do të thëja taktikës, më shumë se sa strategjisë. Targat, Kosova është 100% drejt. Amerika e di, Serbia e di, se e praktikon vetë ajo, çdo shtet në botë, din që targat janë një çështje e ligjit, nuk kanë bëjnë as me çështje ndërshtetërore. Dhe duke u marrë me këtë çështje, ne po humbim kohë dhe energji për çështjet kruciale, për çështjet thelbësore që janë të rëndësishme primare për Kosovën, që janë... Ato, unë mendoj që ne duhet të kërkojmë saktësisht dhe konkretisht
njohjen e 5 vendeve të bashkimit evropian, sepse vetëm kjo njohje, nuk është njohja Serbisë kryesore momentalisht, nëse do duam të shkojmë në faza. Njohja këtyre vendeve hap rrugën e proceseve të integrimit në bashkimin evropian dhe po ashtu hap rrugën për antarësim në NATO, cilat po ashtu duhet themi se ka një optimizm të tepruar të shqiptar, nuk do të ndodhin, unë mendoj, për dekada. Edhe nëse plotësohet ky kusht, mirë po pa këtë kusht, ne do të mbetemi në çorsokak. Dhe mandej edhe çështja e përmbylljes së shtetësisë së Kosovës duhet të ketë një afat. Mund të jetë ai afat një dekadë, dy dekada, një çrek shekulli, siç ka kaluar deri tash, mirë po nëse vazhdojmë me këtë strategji se po ja mbyllim kokën kësaj pune, disi mirë po, antarësimi Kosovës në OKB mund të shtyhet, nuk ka rëndësi se sigurinë e Kosovës e garanton NATO e atjera atjera, po momentalisht sigurinë e Kosovës në fakt e garanton OKB-ja. Sa të që është e kese... Rezoluta 144, po... Sa të që është e kese, rezoluta 144, sigurinë edhe integritetin territorial të Kosovës e siguron, se detyron forcën armatosur edhe shtetet e OKB-s, që në rast të rrezikimit të integritetit territorial të Kosovës të ketë një reagim. Kështu që po harrojmë shpesh se çështja e mes Serbisë dhe Kosovës në fund fundit është çështje politike, nuk është vetëm çështje e sigurisë ose ushtarake. Po, dhe realisht shpeshherë këtu edhe reagimet dhe unifikimi faktorit politik për cilin edhe ju shpesh e keni ngritë si që është me shumë të drejtë për tema nacionale. Natyrisht që qeveria Kurti duhet luftohet nga brenda për luftohet kundër korupcionit, për nepotizëm, për çështjet që kanë të bëjnë me politikën e brendshme. Po në relacion me Serbinë duhet ketë një unifikim që nuk po duket se e kemi gjatë kësaj periudhe. Mund të bëhet më shumë drejt sipas vlerësimit tuaj? Ishin edhe dy vizitat e liderve të opozitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në State Department, me senator, kongresistë të ndryshëm, mund të bëhet më shumë edhe nga opozita, nga zoti Aradinaj, zoti Memli Krasniqi, nga zoti Abdiziku, sa i përket shtyrjes para kësaj marrëveshje, sepse on prapë insistoj, i ka edhe 2 vjetë zoti Biden në kryet të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e dim se çfarë do ndodhë pas 2 vjetësh, por të shfrytëzohet ky moment. Problemi i quarjes për para të çështjes së Kosovës ka qenë gjithmonë kolektiv. Edhe faktët tregojnë që rezultatet janë arritur kur ka pasur koordinim dhe veprim kolektiv. Fakt është Rambujeja, fakt janë bisedimet e Vienës, dhe unë e di që proponentet e idesë se gjendjes de jure të Kosovës do të thonin se tash kemi shtet, tash kemi kushtetut dhe ai që i fiton respektivisht ajo që i fiton zgjedhjet e ka të drejtën që të përfaqësoj shtetin edhe në dialogun dhe në vendimarrje. Mirë po, ka çështje që po e tregon politika ditore që e kanë zbatuar gjithë përpara, por edhe tash kryeministri Kurti, që po politizohet dhe po luhet politik ditore me çështjen me Serbinë. Edhe për këtë arsye, nëse ne duam që ta quajmë procesin me përparën, për mos drejtuar gishtin të njëri tjetri, për arsye se gjithmonë kjo ndarje, kjo çarje që ndodh në faktorin e mbrojtshëm për politikën jashtme, jo vetëm për Kosovën, por për çdo shtet, ka pasojë të rënda, sepse politika jashtme nuk është politike brendshme. Tashti arsyeja pse eventualisht na nevojitet neve një koordinim i tillë, respektivisht një unitet i tillë, vetëm për këtë çështje, është një në njërin anë përgjegjësia do të ndahej dhe do të davaritej frika që mund ta ketë një person ose një subjekt se do të shihet si tradhtare, do të shihet si e butë e tjera tjera. Aty është arsyeja, le të themi. Por edhe jo është puna edhe të ofrimi zgjidhjeve, sepse ne duhet ta pranojmë që në dhomë e kemi elefantin e madh të asociacionit, që kryeministri e ka paraqitur si një gogol, unë mendoj e ka tepruar pak dhe sot po i kthehet bumerang, dhe ne si shtet, si përfaqësuesit tonë, si njerëz cilët janë atje në emrin ton, duhet ose të pranojnë, të paraqiten me disa projekte të tyre lidhur edhe me këtë asociacion, ose nëse refuzojnë, ta refuzojnë dhe pastaj ta dim se ku po shkojmë. Për në kushe, futja e kokës në rërë si struci nuk i largon këto probleme, vetëm po i shtynë, e mandej ne po humbim ko historike dhe ko politike pa nevojshëm, mendoj.
Zotë Lush, jemi online edhe për shkak të diskutimit në distancë largët me juve për të marrë shumë kohë. 2-3 çështjet e fundit. E përmendëm me shumë drejtë çështjen e asociacionit, që kjo do të jetë tema e diskutimit të ardhshëm. Ne kemi parë edhe gjatë muajve të fundit edhe kërkesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por në veçantë të Bashkimit Evropian si lehtësues të dialogut, të zotit Borrell edhe të zotit Lajçak, sa i përket modeleve që duhet t'i ofrojë Kosova për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe çështja e tokave që kanë të bëjnë me prunat në te manastirit Deçanit, dy çështje këto edhe të dhona si detaje me gjykatën kushtetuese të Kosovës. Këto janë dy çështje të cilat tashmë do ta presin qeverinë Kurti, po besoj në tavolinën e diskutim nga partnerët ndërkombëtar. Dhe në anën tjetër kemi parë gjithashtu një lloj tensionimi në tendenca për tensionim në Ballkan, që kjo do të shkonte në dobi natyrisht Putinit dhe Rusisë. Për këtë keni folur edhe ju dhe keni adresuar. Domethënë, nëse nuk po shkojmë drejt kësaj ngërçit zgjidhjes përfundimtare, atëherë potencialisht dikush mund ta shfrytëzojë destabilizimin e Ballkanit, le të themi, dhe kjo do t'i përshtatej vetëm Putinit dhe Rusisë nëpërmjet aliatëve të saj që diet tashmë Bielorusia, Serbia dhe Vučići në rajon. Pajtohem që zgjidhja eventuale e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë dhe në Ballkan do të ishte humbje pikë së pari për Putinin dhe Rusinë. Ata janë pala e vetme e gjitha interesave të vërcive të mëdha që kanë interesa në Ballkan, cilët duan kaosin, e duan vazhdimin e kësaj status quo-je. Mirë po, unë jam i bindur që Serbia nuk ka mundësi, asë Rusia, ta destabilizoj Ballkanin si sflitet. Nuk ka asnjë mundësi. Ka mundësi të ketë në një destabilizim rajonal, për shembull, regional, ku mund të ketë protesta, mund të ketë ndoshta edhe humbje jetë larg zot. Mirë po, prania ushtarake e Perëndimit dhe NATO-s në Ballkan është e tillë që as Serbia, unë besoj, as Rusia nuk e kanë asnjë mundësi që të zgjerojnë konfliktin, të zgjerojnë destabilitetin. Çështja është se si do të veprohet në këtë fazë, për arsye se partneret euroatlantike kanë qartë çka duan. Ata duan që ta shtyjnë çështjen përpara, por a është kjo mjaftueshme për Kosovën dhe çka do të merr me këtë shtyrje përpara Kosova? Për shembull, të kthehem edhe një herë te çështja e asociacionit dhe përmendet ju çështjen e pronave të manastirit të Deçanit. Ky është problemi kur gjykatat mundohen të bëjnë vendime politike. Gjykata kushtetuese e Kosovës. Në dy raste pra, po. Po flas për manastirin Deçanit. Është krejt bardhëzi që gjykata ka qenë gabim. Është një vendim i cili për arsye politike dhe nga të huajt, edhe nga vendoret, është pranuar duke i mbyllur sytë ose njërin sy. Dhe këto janë mandej problemet kur rolin e politikës, respektivisht mungesën e vullnetit dhe guximit politik, e marrën gjykatat dhe munduan të shtyjnë gjërat përpara ose krijohen improvizime, si rasti i manastirit Deçanit. Dhe kjo na ka sjell në një situatë në cilën megjithatë ka rrugdalje. Thash edhe një herë, klasa politike, sidomos kryeministri Kurti, duhet ta kenë guximin e pushtetasit, mirë po mos lëshojnë pe totalisht. Nëse krijohet asociacioni dhe nëse pranohet vendimi i gjykatës për manastirin Deçanit, duhet të kërkohet një për asociacionin, çka do të merë Kosova, sidomos në aspektin e afatizimit, respektivisht të njohjes nga Serbia, dy, për manastirin e Deçanit duhet të jipet mundësia Kosovës që kur të futen në këshillin e Europës, ajo të ketë drejt që të ankimoj vendimin dhe të shihet se faktet atje në gjykatën e Strasburgut do dalin haptas, do të shihet që pronat, disa nga pronat, një pjesë e madhe që i ka uzurpuar tash me këtë vendim juridik gjykata e manastirit e Deçanit, do dalin që janë prona private. E prona private është një ndër gjërat e shenjta të shtetësisë kudo në Perëndim. Kështu që çka po them unë është se nuk duhet të mbetemi në këtë status quo. E kjo art. Nuk duhet vetëm të përzijemi në kërkesat që na vijnë, por ne duhet të japim përgjigjet tona, alternativat tona dhe mandej të kemi edhe kërkesat tona. E fundit, si çështje, po jo ma pak e rëndësishme, se është shumë e rëndësishme, shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lobi shqiptar-amerikan ka qenë gjithmonë proaktiv në
kora të ndryshme për Kosovën dhe për shqiptarët në Ballkan. Natyrisht e po besoj edhe gjatë kësaj periudhe kur pritet intensifikimi për një marrëveshje finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Çfarë mund të bëhet më shumë? Unë e di që ju jeni aktiv me lobim me grupet e ndryshme shqiptarësh dhe amerikanësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por çfarë mund të bëhet më shumë që ju të avokoni sa i përket kësaj çështje? E di që mund të ketë mospajtime edhe mes njerëzve të grupe të ndryshme edhe në Amerikë, jo duke i po edhe ato, por çfarë mund të bëhet të i kalojnë këto momente, se si duket politika e Kosovës është bartur edhe të shqiptare në Amerikë? Fatkesisht po, deri diku jo plotësisht. Që është jashtë se mospajtimet janë rregull, nuk ka problem kur kanë njerëzit mospajtime, për derisa vinë të një konkludim dhe një vendim cilin pastaj e përcjellin pjesa dërmuese. Problemi i diasporës, sidomos i shqiptarë amerikanëve sot, është se ne nuk kemi pasur kur kapacitete më shumë, mirë po nuk kemi pasur kur koordinim më të keq me qendrat e vendosjes shqiptare në Ballkan. Aty ka politizim, partizim dhe duhet kuptohet diçka. Politika e shteteve tona në Ballkan nuk mund bëhet prej perëndimit ose prej diasporës. As në Washington, as në Berlin, as në Paris. Po brenda. Jo, ata janë përfaqësuesit e zgjedhur prej jush atje, edhe në fundit ata që rrinë atje janë patriotët e vërtet. Nuk zhvillohen civilizimet dhe shtetet me emigracion. Emigracioni e ka vetëm rolin ndihmues dhe këshillues. Normalisht që nëse dikush në diaspore ka një ide të mirë, i ka propozimet se si të shkohet përpara, qeveritë edhe përfaqësuesit tonë duhet të dëgjojnë. Mirë po që ne ta marrim rolin udhëhec, kjo është e pamundshme, nuk ndodh, sidomos pas formimit të shteteve. Problemi që ndron prapë, edhe nuk po them të koordinimi e orientimi diasporës çfarë të bëj, por të koordinimi dhe vendimet se cilat tema të shtyhen përpara, dhe ne parashysh se ne i kemi disa mjete të cilat nuk i kanë përfaqësuesit tonë. Ne mund të shkojmë te përfaqësuesit tonë që i votojmë këtu dhe i paguajmë me taksat tona dhe të bëjmë kërkesa cilat sipas vlerësimeve dhe analizave tona janë interes konvergjent edhe amerikan edhe i Kosovës edhe shqiptar në Ballkan. Kjo ka shumë rëndësi e këtu ka çalime përkundër faktit që diplomacia edhe e Kosovës edhe e Shqipëris, edhe e Macedonisë Veriore, edhe Malit Zi, ka prani shumë fuqishme. Mirë po, kjo vjen si pasojën besoj e mungesës e vizionit të përdoremi ne. Të përdoremi, ne duhet të përdoremi për arsye se jemi aset i cili nuk kushton asgjë. Ne as nuk marrim rrog, për shembull e përmendet atë letër, unë mund shfrytëzoj rastin t'i falenderoj. Në cilën letër e publikuam dje në Telegraf pas një dyshim, një letër cila ka shumë efekt të mirë, pozitiv, edhe po besoj që ata që duhet me lexuar dhe me pa atë letër ka shku në adresën e duar. Po pa tjetër, unë mund edhe t'ju informoj për rezultatin e letrës, por duhet t'i falenderoj në mas zëtri Baraleon, i cili është angazhuar jashtë zakonshëm, mandej antarët e bordit të Kongresit Panshqiptar Amerikan, por edhe të organizatave tjera, se aty ju e pat, ka një prani geografike në tërë Amerikën. Janë organizata nga Texasi, nga Illinois, nga shteti Michiganit, nga shteti New Yorkit, shteti i New Jersey, po flasim për një bazë edhe elektorale amerikane e cila u akujton politikanëve amerikanë se kur të vinë votat herën tjetër, ne do të mendojmë për këtë çështje. E tash që t'ju informoj për rezultatin, në letrën fillimisht e kemi dërguar në Departamentin e Shtetit, e kjo është përgjigje zyrtare, jemi në kontakt që ti caktojmë takimet dhe mandej besoj që impakti do të jetë edhe më i madh se sa letra në publik. Shumë mirë, kjo është rrisia, pastaj detajet të cilat do t'i ndoani edhe me neve në Kosovë dhe rajon. Falënderit shumë për kohën zoti Lushe. Ju falënderit edhe juve. Shpëndëruar, ishte kjo e tërë asaj përket intervjisën me zotrin Unk Lushi, aktivist dhe veprimtar në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shihemi në intervjisa tjera të radhës.